One man show është një tokfjalë që vjen nga anglishtja. Nëse futesh për të parë përkthimin në shqip, por dhe sqarimin në anglisht për kuptimin e këtij tokfjalshi, kupton se ka të bëjë me dikë që I administron vetë të gjitha, që I menaxhon vetë të gjitha. E tillë është stand-up që bën Mustafa Nano prej tre herësh tashmë. Do të jetë këtë fundjavë në kryeqytet, gjithmonë me tema provokuese. Po ajo çka unë dua të kuptoj nga Mustafa Nano, nga Muçi, është se çfarë ndjesie është kur I kontrollon të gjitha vetë, kur je solo. Na pëlqen solo si shoqëri në përgjithësi? Si shoqëri solo, po, shqiptarët janë individualistë, është një karakteristikë jona që kanë vënë të gjithë. Ndërsa lidhur me stand-upin, I bën të gjitha, nuk e di mira, unë kam qenë që fillim, që nga momenti që fillova të merresha me vëmendari publike, po quajmë gazetarin vëmendari publike, me kam bërë një gjë individuale, siç e bëjmë ne gazetarët, do të thonë bëjmë punën individuale, përgjithsisht. Kemi qenë më shumë skuadër dikur, po tashmë jemi bërë të gjithë one man show. Po unë s'kam provuar ndonjë gjë të jem kështu pjesë e skuadrës. Atje kur ishim bashkë të shekullit, aty thjesht do të bëja ato shkrimin tim edhe ikën, nuk është se isha pjesë e skuadrës. Nëse po, është vërtet, ti e ke provuar, ti je edhe pjesë e skuadrës. Pastaj me kalimin e kohës edhe gjithmonë më shumë kam bërë një punë individuale. Kam punuar kryesisht në shtëpi dhe ky ka qenë stili I jetës time, kështu që unë nuk kam bërë ndonjë kapërcim të fortë, cilësor apo dramatik në jetën time duke bërë një stand-up që I bëj vetë gjitha. Unë jam mësuar gjithkohon të bëj vetë gjitha. Edhe pastaj kjo edhe më shjon, sepse stand-upi ka tekstin dhe unë tekstin kam qejf ta bëj, unë s'mund të jam një tjetër. Unë jam njëri I tekstit. Kjo ka pastaj interpretimin në skenë. Te interpretimi në skenë, unë përpiqem të jem vetë vetja, sepse njerëzit vinë në salë, jo për të parë Muç Nano se si do aktroj, po për të parë Muç Nano që a thotë. Edhe në këtë kuptim nuk kam vuajtje që mund të vi prej sforcimit madh për të interpretuar diçka. Përpiqem të jem vetë vetja. Çfarë ndjesie është, Muç, të jesh I vetmi në shfaqje? Për shembull, e di pse dua të kuptoj se edhe në politikë po ta vësh re, po shkojmë tek one man show. Edhe ekonomikisht po të vësh re, kemi një one man show. Edhe kulturalisht, edhe në kulturë, edhe në jetën sociale, po të vësh re mediat sociale I kanë shndruar të gjithë në një one man show dhe shumë pak ka spektator, po kemi nevojë për spektatorët. Megjithatë, si është tundimi, si e shpjegon në një analizë të shkurtër këtë tundimin, këtë forcën tërheqëse të one man show, të personazhit që I bën të gjitha vetë? Jo, përveç kësaj, unë duhet të dalën pak tek marrëdhënia me spektatorin, që ishte një marrëdhënie që unë nuk e kisha njohur përpara se të bëja stand-up. Po është një marrëdhënie e magjishme. Mua më kishin thënë aktorët, po unë kujtoja se këta ekzagjeronin dhe pronin për ta bërë çik magjike dhe punën e tyre. Mirë po është, unë herën e parë që kam bërë shfaqjen ti ke qenë, kam shtyvën unë tek teatri I Fakultetit të Arteve, I Akademisë së Arteve. Unë 20 minuta përpara se fillonte shfaqja, unë isha prapë në prapa skenë, isha vetëm tek pull, njerëzit po hynin dhe mua më kapi një emocion, e kupton? Edhe kisha frikë se mos ai emocion shndroje në një emocion bllokus, e thashë bo u fliqa. Mirë po sa u hap perdja dhe unë dola në skenë dhe mua më ndezi, e kupton? Ai spektator, ishte salla pothuajse plot, ja ka mbi 600 vende, kishte njerëz edhe sipër në galeri, edhe ajo më ndezi dhe unë pastaj më rëmbeu e shfaqja dhe përto nuk pata asnjë lloj problemi. Përfitoj tani, ti je vetëm dhe të komunikosh me një, por nuk është një publik që ti e gjenë rrugë, është natyrë randomike, jo, është një publik që ka ardhur, ka stile për të dëgjuar ty, se politikante, bëjnë politikante në një tubim politik. E dua një shpjegim për atë one man show në politikës edhe... është e rëndësishme, sepse nuk është shumë perëndimore, është ajo që të shqetëson ty. O, vetëm perëndim është bërë one man show, bërë Trumpi që është një showman është. Më shumë se 8 vjetë nuk rinë dotë. Jo, okej, për këtë po, po gjatë kohës që janë, në pushtet, e gjithë sjellja aty republikë është sjellja një one man show. Ata janë 8 vjetë, unë jam një orën që reksa, do jam show në tim edhe, unë ikin shpi. Ata janë gjithë kohë, presidenti Amerikan përgjësi, tani po vjenë edhe këte, edhe në Europë po vjenë, italianët e morën me Berlusconi si model, Gjermanët
ishte Merkeli, edhe Merkeli ishte pak robi që, që theu edhe traditën, ishte one man show, sepse u vun fokusit për të gjithëve, u qëtë grojëm më rëndësishme botës, edhe në Gjermani po se po. I për ishte një one man show që, që e dominon dhe publiku me një sillje tjetër, jo me exagerime, nuk ishte flamboyant, si shtonë Amerikanë, dhe ishte e qedë, pëton, ishte... A ishte një personaj që ditë, më ka intriguar gjithmonë me. Krijon vetja apo shoqëria lider të tillë, të qetë? Ai shoqëria. Liderët janë ashtu si do shoqëria. Fjala vjen udhëzit tan politik. Nëse do ishin kështu si do ishin në Gjermani, do ishin udhëz politik me një elektorat shumë të vogël. Ose do duhet përshtatesh, do duhet të ishte ndryshe. Berisha, Rama, gjithë. Është shoqëria. Bile edhe vesit e liga këtë që këta i marrin dhe i manifestojnë, bën vakit që ndonjë ves nuk e kanë të tyrën, po e marrin thjesht sepse u funksionon shoqëria shqiptare. Ça them, fjala vjen përdorimi i gjuhës dhunshme. Një politikan mund mos e ketë të formimit vet, pa e përdor sepse shqiptarët kanë respekt kur ti manifeston një sjellje dhunshme arrogante. Ju mendoni që kjo është diçka që ju del në sondazhe, për shembull që shqiptarëve ju pëlqen të dëgjojnë këtë lloj formati i komunikimi dhe okay, e pranoj që mund të jetë dhe kjo. Po kujt është përgjegjësia për ta zhvilluar shoqërinë, sepse shoqëria e ka një bari. Okay, një one man show në kuptimin e disa personazheve apo të shoqërisë civile apo të mësuesve në shkollat, të edukatorëve në kopshte, ka një gjë që edhe shoqëria nuk është e gjitha, nuk mund t'ja lëmë fajin asaj që përcakton, determinon fatin e liderëve dhe të politikës. Nuk është e drejtë që të fokusohemi shumë te faji i shoqërisë, po është e vërtetë ta thuash, kupton. Shoqëria ka përgjegjësi kudo, jo vetëm te ne. Kudo. Për sa që sapo thash unë, udhëzit politik janë ashtu si shoqëria i do. Edhe këto politikanë tanë nuk është se bëjnë sondazhe për të marrë vesh se çfarë vesesh shoqëria shqiptare, si thuash, pranon më shumë. Jo, bëjnë sondazhe. Sondazhe bëjnë, mendoj që bëjnë. Kam përshtypjen që voton instinkti u thot që gjuna e dhunshme fjala vjen e pranon ose gjuna e tallse, gjuna e dhunshme që përdor Berisha fjala. Ka është një pjesë e publikut e ka qejf. Gjua e tallse dhe përqeshse që përdor Rama, është një pjesë e publikut e ka qejf. Pra me ta dëgjuar Ramën njerëzit e thon, ç'a shkradhatë, sa i zoti. Ose me të dëgjuar Berisha që thot, s'do gjesh vend ku të futesh. Ajo pjesë e publikut, ajo kënaqja dhe ndizet nga kjo lloj gjuhe. Si e shpjegon që në sondazhe, shqiptarët, kur pyeten, janë 90% europian, 100% po deshe amerikan, e duam shumë, votojmë, flasim vetëm për ta, themi që ata duam, por në fakt, në realitet, nuk sillemi si europiani apo si amerikani. Është një paradoks. I gjithë show-im, të dhe më nesër, të prejmë dhe shtonë djelë, fokusohet vetëm të kjo pyetje që bëtë jo. Nuk e dija. Konflikti midis pretendimit shqiptarëve që janë europian dhe realitetet, dhe faktet, që shqiptarët në të vërtetë nuk janë europian. Ne nuk jemi europian. Jo, ne jemi europian. Ne që nga koha e Skënderbeut jemi europian. Gjeografikisht, por jemi edhe si njerëz kur na shikon. Kemi pamje europiane. Okej, pamje. Unë them kështu, unë them mendësi, unë them, kupton, bota mendore, bota shpirtërore, thon, sjellja, le të marrim gjëra të rëndësishme, marrëdhënia me gruan. Nuk kemi një marrëdhënie, thon, perëndimore. Edhe ata që ne mendojmë se janë perëndimor, sillen si perëndimor, nuk janë perëndimor deri në fund. Ne nuk e ndjejmë atë, thon, atë përmasën jo perëndimore që kemi, sepse në krahasim me të tjerët, si thua, jemi më perëndimor, por edhe ne kemi. Perëndimi nuk duket as te pushteti, as te njerëzit e letrave totalisht. Për shembull, për rastësi, sot hyra në një dyqan që është një zonjë, zonja e dyqanit përgatit lëngje frutash të freskët. Edhe e pash që ishte vetëm, më tha që më iku punëtorja, dje, krejt papritur. Më ndodh nuk e di e sa ta ishte punëtore që ikte. E pyeta edhe për rrogën dhe nuk ishte një pagese e keqe, përkundrazi. Edhe po mendoja sa kish më erdhi për emigrantët shqiptarë për shumë vulkanin kur jashtë, nuk ja kam patur mundësin të lëmë punën dhe mendoj që në perëndim nuk e lë dot kollaj punën, se të duhet të paguash taksa, nuk e kumbështetesh. Pse e kemi këtë raport, këtë se kuptoj, pse e kemi këtë, nuk dua të them mendje lehtësi, po këtë thjeshtësi për t'i lënë gjëra dhe për t'ikur dhe për të qëndruar dhe pa punë.
këtu është një kontekst i tërë, është një kontekst i tërë që ty të formon një farë mënyre. Këtu fjala vjen, këtu djemtë e rinj e kanë për turp, marrin një biçikletë dhe të vinë vërdall dhe bëjnë punë të tyre me biçikletë. Që biçikleta është mjeti më i bukur që mund të përfitërohet. Në perëndim nuk e ka problem. Ai në perëndim mund të ketë mundësinë të ketë edhe 4-5 makina, se e ka babai dhe nëna me parë. Pa i shkon në universitet me biçikletë, nuk shkon me makinë. Këtu me gjithë se prindit kanë pa para, këtu duan të shkojnë në universitet me makinë. Unë po të regoj një shembull tjetër ty. Unë përpara, bile e përmenda dje në programin tim, përpara një 10 vjetësh isha në Kopenhagen, dhe unë e mbaj vetëm për perëndimore, madje unë shohun tim, unë me këtë nis, unë e dua Europën, e dua perëndimin. Këto janë dy fratet e para që unë them në show. Edhe aty në Kopenhagen, nga ora 11 para ditës, unë isha me dikë, më thotë ai personi tjetër, e shikon atë Europën që aty te kryqëzimi i rrugëve përpara semaforit, kishte ndaluar, ishte në mes. Ma përshkruajte Robin, unë e shquajte, ishe në mes të një turme me bicikleta. Po, e shovit e shumë. A ishtë kryeministri Rasmussen, po shkonte në punë, edhe unë nuk pash bodyguard, me siguri kishte, se aty ishe një 20-30 vetë aty, edhe ishe si gjithë të tjerë. Edhe unë ma gjepë sa mira ka zhani, ishte gjëja më fantastike të shikoj njeri unë më të pushtetëshëm të Kopenhagenit, po jo më kotë zgjothë dhe sekretari përgjithshëm i NATO-s. Jo, po sepse ishte një njeri, po sigurisht është shoqëri, po këtë shoqëri e ka zhvilluar dikush. E kanë zhvilluar disa burra dhe gra. Nuk ka sigurisht. Tani unë vetëm ma gjepsa nga ajo gjë, ndërsa danezët nuk ma gjepsën, pra ata ishte një gjë zakonshme. Është normale. Do të thonë, kështu që po. Është e vërtetë. Për treguar diferencën, domethënë. Po vetë njerëzve. Si të duket vetja kur krahasuar me gazetarët e huaj? Jo vetëm vetja, po në përgjithësi e gjithë media. Kur bëhet dallimi mes gazetarëve në Shqipëri dhe gazetarëve perëndimor? Ku dallojmë me ata? Dallimi kryesor është që gazetarët perëndimor përpiqen të nxisin debatin mbi bazën e ideve dhe marrin pjesë në debat vetëm mbi bazën e ideve. Edhe kur mbështesin një lider, e mbështesin mbi bazën e ideve që ai lideri ka përqafuar. Nuk e mbështesin për sytë e bukur, ose nuk e mbështesin për inat të atij tjetrit, sepse nuk atje opozita nuk është e rrezikshme, majoranca nuk është e rrezikshme, nuk është djalli. Ktu e demonizojnë kundërshtarin dhe ne marrim pjesë në lojën e këtyre politikanëve. Ktu ka 30 vjet që vetëm demonizohet kundërshtari, konsiderohet monster, konsiderohet përbindësh. Dhe ne gazetarët bëjmë këtë lojën e vogël, edhe në programe televizive, në studio ku bëhen debate, vetëm kjo trajtohet, Meta, Basha, Rama, Nano, i gjithë debati është rreth këtyre figurave, që në përgjithësi, politikisht, kur vjen puna te identiteti politik, janë enë të zbrazda, nuk përfaqësojnë ndonjë. Edhe ne nuk kemi për asgjë, edhe me njëri tjetrin, gricemi, zihemi, grindemi, përse, për Bashën, për Ramën, është gjë më absurde. Disa mendojnë që gricen dhe zihen për para, Muç? Jo për Bashën dhe Ramën. Kjo është më rënda akoma, pëton? Ja, kjo është ndryshimi atëre. Është e kotë fritë për ndryshimi, është ndryshim abisal midis sjelljes gazetarëve në perëndim edhe. Po edhe këtu ka përpjekje, janë natyrës, pëton, embrionale, ka përpjekje për të bërë edhe polemika që kanë bëjnë me idejet. Janë pakta në faktë, pëton, sot në perëndim që ne po flasim bëhen debate për Black Lives Matter, për cancel culture, që është një kulturë censurimi, për është një wokeizëm, është një emërtimi që jepet një lëvizje të, si thua, të majt, për transgendrat, për orientime seksuale. Si klima janë shumë faktorë. Jemi edhe pak tregi vogël, për shembull, po dëgjoja Roberto Saviano kishte bërë një letër, kishte shpërthyer disi në fakt me shoqërinë italiane që nuk e besojnë për disa nga elementët e historisë së tij, me mafian dhe fakti që është i kërcënuar, dhe thoshte që unë kam bërë shumë gabim, por ajo që dua të sjell tani është fakti që ai thoshte shumë mirë do kisha jetuar me libra. Për shembull, përveç Ismail Kadares, mund të jetojë dikush në Shqipëri duke botuar libra? Po më këtu ka njerëz që shiten më shumë se Kadareja. Fevziu kur bën një libër shet më shumë. Blushi ka shit libra. Kështu pse shitja është produkt edhe i PR-it, do të thonë edhe këtu ke gazetarë që kanë edhe unë kam shit libra. Nuk e di tani, për të jetuar si vështirë, po. Kështu që kush ka më shumë
më shumë mundësi për të bërë PR. Kush është shumë men show, shet më shumë libra. Autorët e mirë nuk shiten shumë në këtë botë. Por ama jetojnë fal fakti që janë autorë të mirë, sepse marrin çmime, janë njerëz që kanë një vend në shoqëri. Ju muç njeheni si një personazh që ju pëlqen provokimi. Provokon për të marrë vëmendje apo provokon se merr kënaqësi nga hapja e një debati dhe do të kuptosh çfarë ndodh me njerëzit, çfarë ndodh me spektatorin, me lexuesin? Atëherë mirë, un po e saksoj njëherë mirë. Provokimi nuk është qëllimi im, është pasoja asaj që bëj. Un thjesht them gjërat që dua të them, por nuk kam qëllim të provokoj. Qëllimi im është vetëm ky, të them gjërat që them. Në këtë kuptim, provokimi është pasoja asaj që bëj. Un nuk se motivohem nga ky qëllim, pa të provokoj njerëz dhe kënaqem. Milion nuk kënaqem, un bezdisem kur njerëz ndjehen provokuar, të lënduar, të fyer. Lidhur me fet, un nuk se them gjëra për të provokuar njerëz, un them gjëra që un i besoj. Lidhur me seks, lidhur me, nuk e di, me të gjitha temat. Ose edhe tema që kanë qenë çik delikate, lidhur me historinë, me figurat shuar të historisë Shqipërisë, siç Skënderbeu, dhe gjëra. Janë gjëra që unë besoj, nuk e se hajt po çojm gjithë mëngjes atë sot do të provokoj publikun me një gjë. Jo. Kur futesh në Google dhe lexon tituj apo edhe njerëz që të shajnë, si ndjehesh? Je indiferent apo të dhëmb? Po tani po, fillim ka dhëmbër, po tani kupton, urrejë, më vjen natë fakt që edhe jam mësuar me këtë gjë, sepse është shpifur. Mirë, po jam mësuar tani nuk më impakton më, nuk më ngacmon më, nuk më prish ditën. Fillimisht më prishte ditën. Edhe i lexoj edhe më pak sigurisht. Nuk vetëm kur më fanesën para syve, por nuk e si kërkoj çka kanë thënë për mua. Ke hequr dorë nga pantallonat portokalli, jeshile kështu ato ngjyrat që fuksin. Ka përdorur gjitha ngjyrat, gjitha ngjyrat i ka përdorur, domthonë madje në skenë do dalë zi këtë herë, domthonë me ngjyra të errta. I ka përdorur, po ngjyrat portokallit, kuqe bien pak më shumë në sy se sa ngjyrat e tjera. Unë mund të vishem gjithë muajin me zeza, po vesha njëherë me pantallonat kuqe, po. E ai pantallonat kuq. Bien më shumë, është ngjyrë që të tërheq vëmendjen. Të pëlqen vëmendja? Vëmendja, mua më pëlqen të bëj gjëra, mirë ka qenë, më pëlqen të bëj gjëra. Edhe nëse do kisha mundësi të komunikoja me një audiencë masive, të rinjë, student, do të thoja që pyetje që mund t'ju lindin në kokë, cili është kuptimi i jetës? Në fjalë, është një pyetje e rëndësishme. Edhe dikush thotë kuptimi i jetës është të besosh në Zot. Në qenie imagjinare. Dikush tjetër nuk e di çfarë qëllimi mund të kenë. Për mua një qëllim ka jeta, që duhet të shfrytëzosh gjithë potencialet që ty të kanë qelluar, potencialet e tuat, ti zbulosh ato potenciale, cilat janë, ti zhvillosh dhe ty japësh mundësinë të shpalosësh ato potenciale, të bësh gjëra në këtë botë. Në vetë mos i shpalon një gjurmë, sepse çdo njeri ka potencialin e vet. Njëri e ka për të bërë, thonë uan me show, tjetër e ka për të bërë shkrimet, tjetër e ka edhe për të bërë një biznes, për të hapur një furbuke, potenciale se e këpëton. Du të zbulosh atë potenciale dhe t'i hapësh rrugën. Ma ky është qëllimi i jetës. Këtë gjithë do të thoja gjithë të rime. Zbulojni potencialin tuaj dhe si thua është jepni rrugë atë potenciali. E ke gjetur themën për stand-upin e radhës stand-upin të vitit tjetër, me sa duke do t'jenë të rinjë. Njërën 3 vjetë bëjur, njërën 3 vjetë. Njërën 3 vjetë, njërën 3 vjetë. Të uroj shumë suksese në One Man Show e radhës, Mustafa Nano. Do t'jem si spektatore, personalisht besoj që t'jesh spektatore sot është shumë e rëndësishme se kupton që ndo të rethe, kështu që nuk i fiton të gjitha nga One Man Show. Disa duhet t'jem spektatore. Dhe përja dhe unë shioj të qenë spektatore, shumë rëthana tjera dhe unë jam spektatore. Së për tje spektatore është bukur. Shumë suksese.